Atere, prej do më nga muaj, fundi muaj të korik dhe të fillimit e muaj të gusht, e janë në paracitur pranë spitalit rajonar në Fier, disa raste të cilat kanë patur problemet të preket të sistemit nervor dhe direkte janë quar në QSVT, pra suspekt meningit. Nga hetimet e bëra vatrore dhe njëkohësisht dhe analizat e të dalat që janë pozitiv për ethet e nilit perëndimor rastet janë konfirmuar me infekcionin e etheve të nilit. Rastet janë në bashkim Fier, janë të shpërndara, nuk kanë lidhje epidemiologike, njëkohësisht me njëherë sa u vendosë diagnoza, ekipi jonë një VKSH-s me njëherë ka investiguar gjithë teritorin, sepse është shumë e rëndësishme teritori, pasi duhet jemi të mirë njohur në këtë situatë, pas është një shkonja, e cila është vektori që transmeton këtë emer nga zojt dhe e transmeton tek njerëzit. Më vonë kanë ardhur dhe stafi i Institutit Shëndetit Publik, ku e kanë evidentuar të mishkojnë dhe direkte, të ditën e nesme ne kemi bërë desektimin e zonës. Rastet po hecin mirë në QSVT dhe jemi në ndjekje dhe në monitorim të gjithë të situatës. Pra, ne përveç desektimit të zonës bregdetare, bregdetare që bëjmë çdo vit, shtojmë edhe vatrat, pra nga inspektimet në kapim hotspotet dhe shtojmë dhe vatrat. Paralelisht, ne është bënd desektim edhe bashkia Fier. Në bashkëpunim e bashkim Fier, mundohemi që të mos të bivendosemi në teren për të dubluar njëri tjetri në desektim. Sa raste janë e konkretisht? Janë dhe dy raste të tjera të cilët presim përgjigje për të, por janë në një gjendje më të mirë shëndetësore. Është shumë e rëndësishme që të, pra nuk është shumë e rëndësishme numri i rasteve, por më e rëndësishme është masat që duhet të marrin qytetarët. Pra, kujdesin që duhet të tregojnë për ambientin rreth rrotull tyre. Pra, nuk janë të gjitha mishkonjat të cilat të e shkaktojnë, është një shkakton që entomologët e izolojnë me kurte me metodologjitë e tyre, por duhet të kemi një ambient sa më të pastër në lidhje me pasi e dinë që mishkonja lëviz dhe 500 metra larg vendit ku ajo shumohet. Si mund t'i marrim këto masa? Të shumë e kujdesme edhe në qytet. Pra në për balkonet tona edhe te vazot e luleve nuk duhet të ketë ujë të inonduar, pra i lëm në avisat që të ketë ujë gjatë gjithë kohës e mos në thajet lule. Jo, në përvazot e lules edhe aty bëhet një teren shumë i mirë. Në ambjentet e lavazheve që janë rreth e rrotull nesh që i kemi me shumicë, edhe aty duhet të kryohen në vëndet të inonduara me ujë, sepse është një teren shumë i përshtatëshëm për rritjen e mishkonjave. Ne në teren vazhdojmë të jemi gjatë gjithë kohës, jo vetëm për atë për dezektimin e zonave bregdetare, por dhe kur gjejmë elementet të tjera ose vatra të tjera me ujë të inonduar në hapësira të tjera. Por është shumë e rëndësishme edhe për pushtetin vendor, për pastrimin e kanaleve, pasi mbetjet urbane në për kanale, ato bëhen vend që mund të mbajnë ujrat të ndotur dhe aty bëhet dhe teren i rritjes së mishkonjave. Ku po mbajnë ekipin e pacientëve? Në QSVT. Në QSVT.
Ju lutem, është shumë e rëndësishme të rrisim vëmendjen në masat e marra, në monitorimet e terrenit, se sa të identifikojmë që është anila moçi në filan vend ose tjetri në filan vend. Pra është shumë e rëndësishme sepse ne kemi në investigimet që ka bërë Instituti i Shëndetit Publik, pra sektori i entomologjisë i Institutit i Shëndetit Publik, departamenti, kanë evidentuar mishkoje dhe lartësit shumë të larta që të s'na i merë të mëndje deri diku, ka dhe lartë të tropoj dhe lartë në majdeltit, pra do të thotë që është mishkojnjat janë përshtatur, nuk janë më mishkojnjat e terenit tonë fushor të kënetave të tyre, por dhe në lartësit më të larta. Pra, sa më shumë do të thoni që pse nuk bëhet disektimi, jo, nuk mund të eliminojmë të gjitha llojet e mishkonjave, sepse ato janë pjesë e zinxhirit ushqimor të insekteve dhe të botës së gjallë. Pra ato mishkonja të cilat transmetojnë sëmundje infektive. Ku janë rastet konkretisht? Të gjitha zona, ju thash në bashkinë Fier, ju thash kemi një rast në bashkinë Patos dhe një rast në bashkinë Rusovec. Okej, tre raste, po të dy raste të tjera jemi në pritje të përgjigjeve të rezultatit. Nuk është shumë e rëndësishme shpërndarja e tyre, por është shumë e rëndësishme kontrolli i territorit hapësirës për të eliminuar terenin, pasi nuk është të mundi që transmitohet njëri me njëri, po transmitohet në përmjet vektorve, pra në përmjet mishkonjave. Pra tereni duhet i jetë sa më i mirë dhe sa më i pastër. Në fjerë, përfetohet se janë vizitarse me COVID. Atere, ju lutem, numrat se ku i merni, shkoni atje ku i merni. Numri rasteve, sot që flasim në bashkim fjerë të konfirmuar, janë vetëm 8 raste. Jo bashkim fjerë, po të shpërndara. Jo çdo rruf, jo çdo pretendim është COVID. COVID-i ka dy diagnoza, ka diagnozën e shpejt dhe diagnozën me PCR. Të gjitha rastet heci në mënyrë të lehtë, heci në mënyrë të lehtë, me një temperaturë, me një të lehtë, pasaj me një kputje, nuk ka pasur në gjendje të rëndë. Nga të gjitha qendra shëndetësore, kanë në testet e shpejta në 18 qendra shëndetësore dhe në pikën Rushdie që kemi ishte qendra shëndetësore dhe çdo ditë ne i marrim informacion për tyre. Ju lutem. Good.